Rikthehemi përsëri me rubrikën Opinion me një tjetër të ftuar. Do të flasim për një sër çështjesh dhe temash, në fakt, problematika shqetësuese, po edhe me mjaft interes për publikun. Me mua në studio është juristi, studiuesi, autori që ndan kohën midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zoti Alibali. Zoti Alibali, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Kënaqësi të jeni në studio sepse ju shumë shpejt do të udhtoni për Boston apo jo ditën e njëjtë, kështu që është mirë të ndajmë këtë bisedë së bashku. Do doja ta nisnim bashkë bisedën me marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Greqisë. Keni parë ju të gjitha zhvillimet dhe në ç'pik mendoni se janë gjërat tani? Tash është shumë pozitive që diskutohet për zgjidhjen e problematikës që është ndërtuar, si të themi, gjatë këtyre viteve, por unë do të thosha që hapi i parë i domosdoshëm sine qua non që i thonë do të ishte abrogimi i ligjit të gjendjes luftës të vitit të tetorit të 1940-s. Do të thënë është pak si jo dinjitoze që të ulemi bashkë të bisedojmë në një tavolinë, ndërkohë që mbi atmosferën, domethënë e sallës që bisedojmë, mbi tavolinë, domethënë atë qëndron ky spektri i këtij ligjit luftës që është absurd, është pranuar nga pala greke dhe po t'i referojmë shkurtimisht historisë, në tetor të vitit 1940, Italia sulmoi Greqinë dhe Shqipëria ishte e pushtuar, qeveria kuislinge ju bashkëngjit vendimit italian, por paralelisht në qershor të atij viti Italia i shpalli luftë edhe Britanisë Madhe dhe Francës, pra edhe Shqipëria gjithashtu kuislinge i shpalli luftë këtyre dy vendeve. Njëkohësisht në dhjetor të vitit 1941 Italia i shpalli luftë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe përpasoj edhe Shqipëria kuislinge i shpalli luftë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tash në arkivët amerikane në të Departamentit të Shtetit është një letër shumë simpatike e vitit, mund të themi, fundit 43-44, një avokat diku i bën një letër hulumtuese Departamentit të Shtetit, thonë duhet di statusin e marrëdhënieve me Shqipërinë dhe nëse jemi në gjendje lufte me Shqipërinë apo jo. Dhe përgjigjja që vjen, përgjigjja zyrtare e Departamentit të Shtetit amerikan është shumë e bukur. Thonë dëgjoj, qeveria kuislinge shqiptare ne na shpalli luftë teknikisht, por ne kur nuk e kemi quajtur veten në gjendje lufte me popullin mik shqiptar. Dhe, do më thënë, po ta shikosh këtë deklarim shumë interesant në të asaj kohë dhe ta sjellësh në vëmendje sot, rritet më shumë absurditeti i qëndrimit grek. Ai dekret, ai ligj duhet shfuqizuar menjëherë pa hyrë në bisedime të tjera, menjëherë dhe pas një kusht. Ky është mendimi juaj. Ky është mendimi. Tash sa i takon marrëveshjes detare përsëri shumë e rëndësishme. Po, se dhe duhet të themi që ka një vullnet pozitiv dhe vetë kryeministri Tsipras dhe ministri i jashtëm Kocias janë njerëz vizionar dhe me një bon sens për ndërtimin e marrëdhënieve dhe fuqizimin e tyre të dy popujve më të lashtë të Ballkanit. Megjithatë, në hapat që duhen ndërmarr, për fat jemi në muajin gusht që është një muaj i qetësisë dhe i pushimit, pra edhe është një moment reflektimi. Unë në një Dhe në fakt do të ketë reflektim me unë një studim që kam paraqitur, kam ngritur disa problematike shumë interesante. Së pari, ekziston një traktat i vitit 1800 i cili flet për disa kufi të lashtë detar në hapësirën e ishujve jonian. Ky traktat duhet studiuar, duhet sjell në vëmendje sepse nuk mund të negociosh kufinj, ndërkohë që disa kufi ekzistojnë të tjerë, domethënë ekzistojnë paraparkisht. E dyta, ka shumë rëndësi të vërehet se e drejta ndërkombëtare po hecën drejt atij parimi kryesor që është bazës që dheu kontinental sundon detin. Mirë, po prirja e përgjithshme sot për sot është që dheu kontinental sundon ose mbizotëron ndaj dheut ishullor në një sër, në një varg vendimesh të gjykatave përkatëse. Kështu që mund të themi që të drejtat e një shteti kontinental, sa i takon hapësirave detare, janë konsiderohen çik më të rëndësishme se sa të drejtat e ishujve përkatës. Dhe në këtë pikpamje, duke parë dhe konfiguracionin shumë delikat dhe shumë të veçantë dhe shumë bukur, do të themi, të Korfuzit dhe ishujve të Diapontit përballë Bregdetit shqiptar, unë kam hedhur atë idenë që Shqipëria ka të drejtë për hapësira
detare dhe për zonë ekskluzive ekonomike në shpinë të Korfuzit në bazë të precedentëve të tanishëm që që kanë dalë në sa i takon drejtës në kombëtar. Nga ana tjetër, një problematik shumë delikate është mospërputhja midis detit territorial shqiptar për 12 miljesh dhe detit territorial grek për 6 miljesh. Dhe kjo është kaq delikate sa duke dëgjuar edhe disa deklarata të kohëve të fundit në shtypin grek që ne po fitojmë territor dhe është pranuar 12 milçi, kjo është aq delikate dhe duke parasysh vendimin e gjykatës kushtetuese të Shqipërisë dhe fakti që brezi jon, domethënë hapësira jon e detit territorial është 12 milje nga vija bregdetare. Unë kam mendimin që mospërputhja që do të jetë e natyrshme tash dhe e arsyeshme, pavarësisht nga vullneti shumë i mirë dhe pozitiv i palëve, mund të çojë që kjo problematikë të zgjidhet në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në Hag. Aty është pjesa e zgjidhjes dhe aty është fati. Nëse gjithsesi kjo është një temë shumë sensitive, sikurse e diskutuam bashkë, duke qenë se po prekim bashkë tematika të nxehta dhe duke qenë se ju jeni një jurist, do doja t'ju pyesja pak për ecurinë e vettingut, zoti Alibali. Si shihni, me çfarë ritmesh dhe me çfarë standardesh po vepron KPK-ja, sepse gjithmonë kemi dëgjuar atë pjesën e standardeve dyfishta nga ana e KPK-s. Ju si e keni parë vetë? Që unë kam qenë dorë ato kritikët e gjithë procesit dhe e ndryshimeve kushtetuese, por nga ana tjetër jam i ndërgjegjshëm që tashmë që i është hyrë kësaj rruge, kjo duhet shkojë deri në fund dhe duhet të jetë e suksesshme. Ky proces duhet të jetë i suksesshëm. Unë do të thoshe që duhet të përfundoj sa më parë dhe nuk ka kohë për të humbur. Domethënë shoqëria shqiptare pret që ky proces të përfundoj sa më parë, jo një afat 10 vjeçare, nuk e di se sa mund të shkojë. Nga ana tjetër, pa hyrë në detaj dhe në olësira, do të thoshe që shqetësimi është i madh për bjerrjen e numrit të gjyqtarëve në gjitha nivelet dhe për mos funksionimin e disa gjykatave të rëndësishme të vendit, çka ngre dhe probleme kushtetuese. Unë do të thres këtu në vëmendje një propozim shumë interesant të ish ministrit të drejtësisë të asaj kohe, i cili hodhi idenë që në Shqipëri ka pasur një traditë që gjyqtarët shqiptar kanë qenë dhe kanë qenë në detyrë pra edhe juristë të diplomuar jashtë shtetit në kohra të ndryshme. Në kohra të ndryshme pra gjyqtarët shqiptar kanë qenë juristë të diplomuar jashtë shtetit dhe ky bëri një thirrje, po që nuk shkoi gjikundi, që ka një brez të rëndësishëm juristës shqiptar të diplomuar jashtë shtetit që punojnë dhe jetojnë jashtë shtetit, të cilët kanë një mentalitet tjetër, janë të çliruar nga problematika e brendshme këtu dhe ndoshta atyre i duhet bërë një thirrje, duhet gjetur një konsensus i shpejt dhe konstruktiv që duhet bërë një thirrje që kjo trup profesionale dhe etike duhet të shikojë mundësinë që të kontribuojë për Shqipërinë. I dha përgjigje kështu edhe pjesës ligjit për magjistraturën. Sa i takon magjistraturës duhet parë një problem aty, sepse flitet shumë për magjistraturën ndaj këtej, por kjo fidanishte, ka dhe kjo pikpyetje të veta në kuptimin që të gjitha probleme që po dalin sot nga në gjyqtarët që kanë qenë në këtë fidanishte, nuk ngrenë edhe një pikpyetje për vetë fidanishtën? E kuptoj. Zoti Alibali, ndalemi pak, përqendrohemi tek pjesa e trashëgimisë kombëtare në përgjithësi, por në veçantë do doja të flisnim pak për trashëgiminë e konicës dhe ruajtja dhe shpëtimi i trashëgimisë në përgjithësi. Ju vetë keni qenë fitues i çmimit parë si studiues për veprën e konicës. Do doja të daleshim pak dhe kjo për ta sjellë edhe një herë në vëmendje. Unë pava privilegjin e madh që të nderohem nga juria e shquare e panerit të librit të vit Tirana të vitit 2017 dhe për librin Këfaj konica drejtëri dhe një diplomati dhe ka qenë një punë shumë e gjatë dhe do të thosha që aty unë jam përpjekur ta nxjerr fajkonicën me drejtëhijet e tij duke bërë atë më njerëzor dhe njëkohësisht kam paraqitur një fajkonicë që jep një kontribut, më falni, edhe për kushtetutën e Shqipërisë, për mendimin kushtetues shqiptar, sepse shpesh ne domethënë qortohemi ose thuhet se shqiptarët nuk kanë traditë kushtetuese, traditë juridike dhe kjo nuk është as pak e vërtet.
Dhe këtë duhet të argumentoj edhe në një pjesë të rëndësishme të librit tim. Nga ana tjetër në libër jepen shumë bukur edhe raportet midis Konisës dhe Nolit, midis edhe është si thuash ana si thuash e aspektit të së drejtësisë kombëtare në periudhën midis dy luftrave botërore dhe roli i Shqipërisë. Pra ajo që unë shikoj edhe këtu po i vë pikën është se, siç më kanë thënë disa dashamirëse dhe mikeshat të mira, shumë të mira, më kanë thënë agron në punimet e ardhshme mos e ul stekën. Kështu që do të kem parasysh se çfarë duhet bërë në të ardhmen. Interesante kjo biseda jona, sepse po ndërthuret sot edhe me politikën, me kulturën, me arkeologjikën. Shumë e larmishme, po. Një lajm shumë i mirë në fakt është edhe projekti për ardhjen në atë të trashëgimisë akademike të albanologut Norbert Jokl, gjetja e fjalorit humbur etimologjik. Unë do doja ta sillni bashkë në vëmendje, ndërkohë që do ilustrohemi nga regjia edhe me pamje që vetë ju zoti Alibali na keni mundësuar. Çfarë mund të themi për këtë projekt? Ku janë benefitet reale në vlera kulturore? Tashi së pari do të kujtoja këtu që dje ka qenë 110 vjetori i lindjes së profesor doktor Qenem Çabejt, që është një gjigant i albanologjisë shqiptare, një figurë kombëtare dhe do thosha botërore, dhe nxënësi dhe mik i ngushtë i Norbert Joklit. Dhe biles atë po mendoja sepse profesor Çabej ka edhe ditëlindjen edhe ditëvdekjen e ka në muajin gusht. Dhe edhe pse është një muaj dhape, si të themi, nganjëherë gjërat më të bukura ndodhin në muajt e dhapës, të gushtit për shembull, dhe ndofta në një të ardhme mund të krijohen, mund të lidhin kjo ideja e ditëve të Çabejt, ku të mblidhen studiues që albanok shuar dhe të rrahin një fush, një drejtim të gjuhësisë, të albanologjisë, të historisë etj. Në një nga pikat shumë të bukura turistike të Shqipërisë, në male, në etj. Sa i takon projektit të Norbert Joklit, ky ka një histori shumë të vëllimshme. Është një austriak me prejardhje hebreje, i cili studioi për drejtësi së pari dhe pastaj ju fut gjuhësisë krahasuese dhe gjuhës shqipe, dhe aty për këtë e mbaroi doktoraturën dhe punoi për shumë vite me radhë si krye bibliotekar në Universitetin e Vjenës dhe profesor i gjuhësisë krahasuese në Universitetin e Vjenës. Tash ky për shumë vite me radhë punoi për fjalorin etimologjik të gjuhës shqipe. Dhe kjo ishte një vepër kaq madhore sa të roqe vëmendjen edhe të autoriteteve shqiptare, që në qysh kur mbreti Zog u kurorëzua, ka dokumente sipas cilave dhe këtë ka sjell në vëmendje profesor Mahir Domi, ku ka dokumente ku thuhet që profesor Aleksandr Xhuvani, me lidhje të tij të fuqishme në administratë në vitin 1126, mundsoi një fond prej 5.000 frangash ari për të ndihmuar profesor Joklin për përfundimin dhe botimin e veprës së tij madhore. Profesor Jokli punoi dhe tash vim në 25 vjetorin e pavarësisë Shqipërisë në vitin 1137, 28 nëntor. Vjen për herë të parë në Shqipëri të nderohet nga mbreti Zog me medaljen më të lartë, më të madhe, dhe aty takon miq pafund. Kishte miq kudo në Shqipëri, le të kemi miq të jashtëzakonshme. Dhe pastaj kthehet, në moment u kthyer, pra jemi tash në vitin 38, në mars ndodh pushtimi, aneksimi i Austrisë nga Gjermania. Aty menjëherë fati Joklit të ndryshoi dhe ai u nënshtrua ligjeve të egra, të rrepta të nazistëve. Dhe menjëherë filloi përpjekja për ta sjellë Joklin në Shqipëri. Dhe Aleksandr Xhuvani këtu ka një komunikim me profesor Pepon, ku i thuhet që po hecën puna për sjelljen e profesor Joklit për dhënien e shtetësisë shqiptare. Kjo ishte, flasim tash, jemi në mars të vitit 1139, pra Jokli parashikoi të merrte pasaportën shqiptare të vinte në Shqipëri. 7 prilli erdhi. Porta shqiptare Joklit u mbyll. Ai menjëherë filloi përpjekje për të ikur në Angli, në Shtetet Bashkuara, ato porta u mbyllën për shkak të luftës. Atëherë ngeli e fundit fare përsëri Shqipëria dhe në momentet që po bëheshin përpjekje shumë të mëdha, atë arrestojnë në mars të vitit 1943 dhe e ekzekutojnë në kampin e shfarosjes në mali Trostinec në Bielorusi në maj të vitit 1943. Tashi ç'ndodh? Ky gjithë
ky e la gjithë pasurinë e tij, trashëgiminë e tij akademike, e la popullit shqiptar. Kjo është e vërtetuar. Profesor Çabej ka një akt notarial, mund ta quajmë një deklaratë të jashtëzakonshme që është mund të quhet testamenti i Çabejt. Ka dhe dokumentacion të autoriteteve naziste të cilat thonë dhe pranojnë vetë që ky e ka lënë gjithë pasurinë, gjithçka Shqipërisë, dhe një grup qytetarësh me prejardhje hebraike dhe shqiptare në Shtetet e Bashkuara në vitin e kaluar bëri një kërkesë pranë autoriteteve amerikane, duke u mbështetur në traktatin e kulturor dypalësh midis Shqipërisë dhe Shtetit Bashkuara, që trashëgimia e Joklit të kthehet në Shqipëri si pasuri me vlera të posaçme për trashëgiminë kulturore shqiptaro-hebraiko-amerikane. Kjo është futur, si themin ato, kanalet burokratike dhe ndërkohë kemi arritur të gjejmë që mendohesh për një farë momenti që pala austriake do ta refuzoj, do të paraqesë pengesat e tjera. Jo, në fakt që në vitin para bëhet fjalë për vitin 2005, pala austriake ka miratuar kthimin tek trashëgimtarët. Kthimin tek trashëgimtarët të rreth 280 librave të profesor Joklit dhe një pjesë të dorëshkrimeve, pra një pjesë shumë e vogël, sepse ishin rreth 3000 libra dhe një sasi jashtëzakonshme dorëshkrimesh. Megjithatë hapi i parë është bërë, pra është marrë një vendim dhe ç'është edhe tjetër më e rëndësishme, pala austriake ka miratuar ligje dhe ka marrë hapa konkrete pohuese për shërimin, si thua, të pasojave të Holokaustit, duke parashikuar dhe fonde për trashëgimtarët, për personat që kanë shpëtuar Holokaustin e tjera, dhe këto fonde ndodhen tashti të ngrira, si të themi, që duhet ketë edhe fonde për sa i takon trashëgimisë së Joklit, të cilat duhet të mundsojnë, për mendimin tim, kthimin e sigurt dhe ruajtjen super të sigurt në Shqipëri të trashëgimisë akademike të Joklit në bazë të standardeve më të larta të ruajtjes bibliotekare dhe të shkencës bibliotekonomike. Dhe në të vërtet, si do t'jetë këtu ruajtja pastaj? Tashi ajo është një pyetje që s'm takon mua të përgjigjem. E qartë, duke patur parasysh nëse kjo gjithsesi është temë tjetër, sepse për shembull po flisnim në këtë studio dje për arkivin e filmit shqiptar. Dhe zonja që ishte kreu i arkivit thonte që sikur një kafe të kursehej çdo ditë për arkivin do të bëj shumë. E njëjta gjë besoj se do të blende edhe për bibliotekën. Gjithsesi kjo do të sillte shumë vlera për pjesën e kulturës në Shqipëri apo jo? Jashtë mase dhe duke patur parasysh se sa shumë ka dhënë ai personalitet gjigant botëror për popullin shqiptar, për kulturën shqiptare, për albanologjinë shqiptare, për gjuhësinë shqipe, edhe që ai njeri sot nuk ka as varr, ai njeri jashtëzakonshëm nuk ka as varr, dhe nuk ka as trashëgimtar, pra jemi ne të gjithë trashëgimtarët e këtij njeriu. Dhe është hedhur ideja në publikun, në opinionin publik shqiptar, që ndërtesa e ish qendrës ndërkombëtare të kulturës, piramida të kthehet në një aneks albanologjik të Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë dhe t'i vjet emri Norbert Jokl. A nuk mendoni që kjo do të ishte një ide e mirë? Patjetër, pa diskutim, besoj të aprovohet nëse do të ishte kështu. Unë ju falenderoj shumë zoti Alibali për këtë bisedë që zhvilluan bashkë në studio. Faleminderit juve dhe ju uroj pushime të mbara dhe verë të freskët. Faleminderit.